Madje në një deklarat tjetër thotë se pret spaku 80.000 vota ti marë. Ju patët keni pasur disa takime, ishte edhe një fotografi e një takimi ku ishte edhe zoti Ali Ahmeti. Së është gjendja? Gjendja është që ne bashk do të arrijmë rezultatin që Partia Demokratike e Kosovës me formue qeverin e ashme të Republikës Kosovës dhe me udhëheq qeverin e Republikës Kosovës. Unë jam i bindur që ne do të maksimalizojmë votën, sikur se në zgjedhjet e kaluara që kemi fituar rreth 20.000 vota si Partia Demokratike e Kosovës në Dernas, e pres këtë rezultat, ndoshta edhe me një rritje, nuk është e lehtë me arrit, por është e mundshme dhe normalisht që do të ketë impakt edhe në gjitha komunat tjera të Republikës Kosovës. Prandaj jemi si ekip e unifikuar, zgjedhjet gjithmonë krijojnë momente të caktuara, ka pak edhe situata, edhe hatërmbetje, edhe kur bëhen mbrana Partisë Demokratike të Kosovës, edhe mbrana ndonjë partie tjetër politike, edhe mbranda komunave, po megjithatë koha ka qenë shumë e shkurtë, to janë të kalu, ne garojmë këto janë të kalu, ne garojmë bashk edhe do të arrijmë rezultatet mira në këto zgjedhje. Pra, zoti Ramil Zladrovci është PDK, do të garoni bashk, nuk ka iniciativë, nuk ka pse të ketë iniciativë? Unë e këmë thonë edhe publikisht se zoti Ramil Zladrovci tonë kohën, asë njerës ka pas vendim që zoti Zladrovci nuk është në PDK, mirë pa, i doli për iniciativën. Edhe asë njëherë, zoti Zladrovci nuk ka thonë që s'jam PDK, nuk ka deklaru, edhe zoti Zladrovci nuk ka bo iniciativë. Zoti Zladrovci ka me qenë pjesë... Ishtë ajo për Drenasin. Ka me qenë... Drenasin, zhjetë lokale. Zhjetë lokale u kry. Sa i karoj kunder kandidatit të PDK-s. Zhjetë lokale kanë përfundu. Zoti Zladrovci është kryetari komunës Drenasit. Ja kemi uru edhe është komuna 7 e Partisë Demokratike të Kosovës. Pra, Drenasin duhet edhe zyrtarisht llogaritet si komuna 7 e PDK-s. Si komuna 7 e PDK-s është. A pat nevojt vije zoti Ali Ahmeti se të hyj ndërmjet, se shkoj zoti Ahmeti edhe të zoti Samil Lushtaku dhe ne i dim për plasit të zotit Lushtaku me zotin Zladrovci. Madje para se të hyni në konvent, ku ju morët votat për të bërë kryetar, zoti Lushtaku tha për atë, zoti Zladrovci paka shumë nuk ka vend brenda PDK-s. Zotin Zladrovci dhe zotin Lushtaku e bashkojnë shumë qeshtjet për bashta, pika, rukëtem, arritje, sfida, rreziqe. Tonë kanë herë na dallojnë qeshtjet saktura, po kur ka vullnet, kur ka energji pozitive, krejt të i kalojnë. Asaj përket zotit Ahmeti është një personalitet i respektuar, me kontribute kombëtare dhe normalisht që ne takohemi me personalitetet e tilla edhe nga Maqedonia e Veriut, nga Shqipëria dhe nga gjitha trujet shqiptare. A erdhi si ndërmjetësues, zoti Ahmeti? Ka qenë drek miqësore, drek e përbashkt, edhe dalim në takime tilla. A janë pajtuar sot zoti Zladrovci me zotin Lushtaku? Ja, shiko, këto tema, për me unë nuk i di detalet e qeshtjeve të caktura dhe nuk janë për mu të transishme detalet e qeshtjeve të caktura, po në di që qeshtjet janë të kalura dhe na udhtojmë bashk në Partinë Demokratike të Kosovës, me gjithë ata që kanë kontribu, jam i hapur, prej fillimit, prej themelimit, prej kur ka qenë PPDK, gjithë ata që na kanë bashku gjatë rrugtimit, edhe jam i hapur për të tjerë që shpovinë me ardhë në Partinë Demokratike të Kosovës, edhe janë të gjithë të trajtuar njëjtë e barabartësisht. Zoti Zladrovci fliste për disa kushte, disa bedel, pra ai vazhdoi paka shumë, thotë se nuk po merret shumë seriozisht. Janë qeshtjet të mbyllura, na icëm përpara. Dhe zoti Zladrovci do t'jetë brenda me ju PDK, a do t'jetë pozita brenda hierarkisë së PDK-s? Zoti Zladrovci do t'ketë kontribut në fitoren e Partisë Demokratike, qysh do t'kenë edhe shumë figura edhe njerëz të strukturat Partisë Demokratike. A do t'jetë edhe në strukturat Partisë? Po kjo është aktualisht është kryetari komunës të Drenasit, edhe ka një pozicion institucional dhe shtetëror, edhe unë e thash pak më herët, që zgjedhjet në Partinë Demokratike të Kosovës pritet të hapen për shkak se ne kemi pas konventa, kemi zgjedhur kryetar, po për shkak që objektive nuk kemi pas